Më njëherë pasi kanë mbërritur në Shqipëri tre shqiptare që u dhunuan në Malin e Zi, u dërguan në Spitalin Rajonal të Shkodrës. Për 3 orë janë ekzaminuar nga mjekët e Spitalit të Shkodrës ndërsa ndodhen jashtë rrezikut për jetën. Mjeku i urgjencës Astrid Lahi tregon se dy prej tyre që kanë patur dëmtime më të mëdha mbërritën në orën 6 të mëngjesit në spital me dëmtime të konsiderueshme në kokë dhe trup. Pasi janë kryer të gjitha kontrollet, janë larguar nga spitali rreth orës 9 pasi nuk kanë shfaqur probleme që mund t'i rrezikonin jetën. Atëherë rreth orës 6 të mëngjesit janë paraqitur në Spitalin Rajonal Shkodrës. Në repartin urgjencës, dy pacientat të cilat referohet që janë dhënuar dje në Malin e Zi. Në paracitin e tyre këto gjendje të përgjithshme duke e mirë, pa ndonjë çrregullim neurologjik ose nga traumat. Gjithsesi janë evidentuar traumat në kokë, në trup, në pjesën e fytyrës. U kryen të gjitha ekzaminimet që i takojnë sipas procedurës përkatëse dhe aty nuk rezultuan me probleme domethënë të rënda. Qëndruan për një 3-4 orë këtu dhe normalisht tash pacientat janë dërguar në shtëpi me ato këshillat dhe mjekimet përkatëse. Nuk kishin probleme neurologjike, domethënë që tregojnë për dëmtime të rënda të trurit ose të sistemit nervor. Kështu që ekzaminimet treguan që ato mund të lejoheshin të dalin në shtëpi me ato mjekime dhe kontrollet përkatëse sipas procedurës që rekomandohen. Njëri prej të dëmtuarve ka një plagë në sy dhe ka një traumë, por është ekzaminuar nga okulisti dhe nuk rezulton me dëmtime të thella që mund t'i rrezikojnë shikimin. Të dy janë ekzaminuar, të dy janë me skaner, me ekzaminimet që thashë janë përkatëse dhe nuk kanë rezultuar me dëmtime të mëdha, vetëm si profesore. Plaga në sy nuk ka atë traumatizimin e vet, por pa dëmtim të është konsultuar nga okulisti dhe janë dhënë ekzaminimet përkatëse dhe mjekimi përkatës. Por që nuk rezulton me dëmtime të thella ose që mund të rrezikojnë pjesën e humjes së pamjes. Dy prej tre personave të dhunuar shoqëroheshin nga familjarë dhe të afërm gjatë qëndrimit në spital, por edhe forca policie, derisa janë larguar duke mos patur probleme të rënda shëndetësore.